Mr. Chairman, the votes are 12 yeas. Me pranin e vetëm antarve republikan të Komisionit Juridik të Senatit, gjyqtares Amy Coney Barrett, ju hap rruga e votimit për konfirmimin nga Senati i plot. Republikanët e përshëndetën angazhimin e gjyqtares Barrett se ajo nuk do të ndikohen nga pikpamjet personale në vendimet e saj. Në rastet e debatueshme nuk do të zbatohet ligji i Amy-t, por ligji siç është i shkruar në kushtetutë ose statuti më i mirë ose cilito organ rregullator që ajo do të përdorë për të shqyrtuar rastet, ajo do ta marrë detyrën pa agjent. Por antarët demokratë të Komisionit Juridik të Senatit janë kundër dhe bojkotuan votimin e sejtës, duke quajtur atë një proces jo legjitim. The United States Senate. Senati i Shteteve të Bashkuara nuk ka konsideruar kurrë asnjëherë një emrim për anëtar të gjykatës së lartë kaq afër ditës së zgjedhjeve presidenciale, veçanërisht kur miliona amerikanë tashmë kanë votuar. Populli amerikan e kundërshton këtë dhe mund ta shohë hipokrizinë në kohë reale. Por sondazhet tregojnë se mbështetja për gjyqtaren Barrett u rrit gjatë seancave të konfirmimit të saj. Shumica e qartë e amerikaneve dëshiron që gjyqtarja Barrett të konfirmohet. Nga bashkëqytetarët tanë që ndoqën këtë çështje, afërsisht 2 në 3 prej tyre duan konfirmimin e saj. Demokratët argumentojnë se republikanët po nxitojnë të konfirmojnë gjyqtaren Barrett përpara ditës së zgjedhjeve, sepse ata parashikojnë ankimin e gjykatë lidhur me numrin rekord të votimit me postë. Presidenti ka thënë vazhdimisht se ai ka nevojë për gjyqtaren Barrett në gjykatën e lartë, kur ai ngre pretendimet e tij të pabaza në lidhje me votimin me postë. Demokratët morën pjesë në seancat me pyetje përgjigje të javës së kaluar për gjyqtaren Barrett, duke ngritur shqetësimet se vota e saj mund të jetë përcaktuese në disa çështje si ajo e të drejtës së abortit dhe për ligjin e kujdesit shëndetësor të administratës Obama që ofron sigurime shëndetësore për miliona amerikanë. Ne donim të tregonim se çfarë është në rrezik për Amerikën nëse Amy Coney Barrett konfirmohet. Ne i paraqitim argumentat tona në lidhje me rreziqet ndaj aktit të kujdesit të përballueshëm shëndetësor, veçanërisht të drejtat e abortit, të drejtën e votës dhe barazinë për të gjithë. Megjithatë, konfirmimi i gjyqtares Barrett është pothuajse i sigurt sepse republikanët kanë shumicën e Senat. In terms of optics and politics, nga pikpamja politike, qëllimi i demokratëve ishte të tërhiqnin vëmendjen tek hipokrizia disa senatorëve, të cilët 4 vjet më parë kishin thënë para kamerave se kjo nuk duhej bërë. Vetëm disa ditë përpara zgjedhjeve presidenciale, konfirmimi i gjyqtares Barrett përmbush një premtim kryesor të fushatës së presidentit Trump. Kjo është në shumë mënyra arritja më e rëndësishme e presidentit Trump në detyrë. Duke emruar një eksperte parimore të kushtetutës në gjykatën e lartë, presidenti Trump përmbushi premtimin që ai i bëri popullit amerikan. Debati në Senatin e plot mbi emrimin e gjyqtares Barrett do të zhvillohet këtë fundjavë dhe do të pasohet me një votim përfundimtar për konfirmimin e saj të hënën në mbrëmje.